taxire. Po me shku te kjo këtu, a i ish ba. E, bu, ma kini Leona? Jo, jo, unë e kam. Jo, mërë se pak, unë e po ta. E, rënë për të dekti, bro. Mirë, bro. Oj, ka son, oj, briz me son. Erda, bash në kojë më orda. A me ta përsharit edhe dhe herë, fera qy. Ej. Qysh, bro? Ke pre sultana. Për që atë tash ma hera, ta me ta përsërit edhe një hera, për që shpedën? Bro, shkrumar me sarë si po mësi. Edhe e këshyet me ati. E diskutojmë. Një lutje me, pa, një lutje me shkrem. Qa me sarë shë shë, go shë, ke qëtë atë ljubi të javi dhe armadit kilat edhe u kry. Krejte, ti me pa dhe veç që kom shku. One, lideri nuk e qes, po shkrem. Gje, baba. Qërë e dhe ka vënë u po dhama, bro? Oj, ku u dra shijete? Aha, ku e dra plak? O, ta shkuj me t'vim ku shdojnë se... Kena hi mu knosh, bash me ju e kështu që... Chill, chill! Pa... Stay cool, bro! Stay cool, bro! Stay cool, bro! Stay cool, bro! A të më tonë mirë që janë i plak? A dhe let's go to two balls, two man chapter! Të më tonë mirë, e që janë i plak? Numos të marrës kërës? Numos motoros lutus për vetus. Lutus? Vëll, vëll. A dhe mos interesuash për asken tjetër? Jos, jos. A një dus rydus edhe snajpus. Bryll kamona dhe vëllë. Numos të asë për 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 asë. Vesnishkëm! Vesnishkëm e dhona. Valla bro, si për ti ke kalu bro. Mashallah, që pluma... Pluma 5-shet, jem pluma 5-shet dhe eksi stak. Kom gjuj qëto. Ku jem plumat 5-shet se s'kom 3-shet? Qa ti ku ke gjuj të rrydim bro. Në dhe të copa dhe... Eta, eta. Stak, po asip më vynë bro. Vesnish. A shumë lutim që ti jem. Që ku ka dhe i motor, që tu mërë në motorit të jem. U që dropi një kapasitinime. Jo, në të marrë... Kjo se gjeta. Kjo se është të morë që të rrë, bre. Kome... Unë nëllë live, kush është... Nuk është nëllë live, o blerë, së është nëllë, bre. Merë një motorë, se dujën. Mërëtë, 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 mërëtë. A po shkëve që ku imi një... Po ashtë, po bojmë. Wow. A dhe me marra u gëllu ma ja? Jo, jo, a dhe men. Oh, u që që... Që gjujt... Mirë është. Mu pish një redat në bëjnë. E kom gjujt snipe, ej, karabin, bro. Gjujt e mërë e snipe, në hajtë mërë një M4 këtu. Në lëmë, një M4 gjitho ashtu. M4 e... Po, bro. M4 me... A ka plume të M4? Tërë. Thank you, Buda. O, bro, a vem kjo lëman? Po, bro. Dhe e smirë të tiksin, o, bro. O, prit, prit, bro, se armani. Dhe e smirë të tiksin, o, bro. O, miku, bote! Që armani? O, për pang, bre. O, ne e pas në amor, pas në arem. O, yeah, boy! Yeah, boy! Një orë këshim po më orë në kështë të, që të rupi poshtë. Wow. Që të rupi lëm? O, bro, e pashtë dropin pa... Gjaku, qërë ma. Besni, kvalim të dhejë vlaqë ko. Kërë kua, bro? Pushen! Të shë. Qarë si kapë, bro?
noka. Merë, merë motorin në brosë shumë lartë, po veç ka gjithë kjo mba. Ej, maj nanti, qaf shkreshtike, pyte këzat, maso me frike, që nëj pale trimi pitrima, në ka male djenë me tima. Erë, kërë, kërë, për masë më tukët. Po, erë kërë për masë. Po, pas ka po flank. Kjo shoku jam. Seriozisht? Po, valla. Ari, you hear me, bro? Ari? Ken, krejt. Ari? Pësë, krejt, pësë kene, bro? Oshtë, pësë, bro, ekip arabe. A, zem, falim diri vlashko, nimi në stash nga ka tërgu. Ku, bro, ku? Ku? Nuk pisha, bro, nuk pisha. Ja, kjo është arab, këtu, veç kusht e vro, në një tjetër, qishish? Motor s'ki që e fan, bro. S'ki që e fan në vlamë motor. Aj, aj. Se bre fërë, s'pa në gëllë është ma lëgë burë ku në ashtu. Sënë e nalë, bro, sënë e nalë, bro, sënë e nalë. Pashtë, në në minat që të shë. Nja kini të majtë ty e kështu. Ka puna më vla, ka puna më zbitë. Deno. Dy herë, dy herë. Shumë pi delë. Shumë pi delë, bro. Po qa mi dalë shumë, vla, veç qa kam zërë ty dhe kam shumë. Masë përnë në vazë. Nuk e kap ma për me rrë. Kapë, marmane se dy i ka nako, bro. Bërë një përpullë. Bërë e i ka arë e burë, dhe pas kjeve. Nok një. Nuk këtje se shumë ka. Ka të rejtë janë. Unë më kapë. Ollë, dhe i smukë në, bro. Sa smoko, bro, ko është smoko. Këtë që në mlo mjetik. O, bro, mirë është. 4-8. Mirë është. O, këmë gjithë bu. Bravo, gjithë. Ba, e disa këmë bu, ba, t'ja këmë gjuhë, bro, këta, jo këtë këpot. O, zona, bro. Këtë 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 këtë. Po, edhe në pashë. Qe, bro, kemi cover këtë, më stani? Ma kam po, a? O, në altë aty, bro. Hate në shëtë tonë, kini cover. Hate tonë, kini cover, hate tonë. Ej, ku shka pëllu ma është për apë me... Ku shka pëllu ma të apë me zbre? Shku këta? Vetikam, vetikam po. Ah, okej, okej. Lume ti mërë ketë lume mërë. Unë hadet të japi këmë. Edhe këtu ko gruz, e. Edhe këtu ko gruz. Do, ja. Një 5 soka, 6. Nime gjujtëm. Po, bro, po, qa. Po, ti gjuj. Redata spatëna. Typisht që këfarë. A, bro. Po, që ti patë. A, po. Jemi është zonet. Hajli kofte në të kofte. Qërë dhe mi, qërë. Edhe koko... O, avaj, më të ahoj, zemën. Ta është da pluma lëhën. Jo, jo, s'ka një umi pluma. Po, me karabim, po. 7-8 i kam, që të full. Hajde më shakte unë pluma, 25 pluma i kam. Po, mu gjumit jena, vesh 6 i kam. Q?
Po që kitë pas në asë njohur, ta ja këti mordi kushte. Kjo asë njohur se pas ka posë. Armani, jatja, esë mirë i 7. 7, 7, ti 7 në 7. Kjo asë njohur se pas ka posë, bro. Po që jam mordi? Zumi ka marë. Demon në 7. Thank you for... 50 stars, 50. Fajm deri për 50 stars, se s'pëta ti jam në vlashko, fajm deri shumë. Si kalove sot, vla. O, Armani t'u në edhe me kompjuter, me phone, edhe me iPad, me ta, në që është strateg, është ka të ardhme këtë djallë, këj lume... Këj, këj ka shumë, shumë me vizet furt, a lëmë këshërëm, qëfar në vizet është bëj? Në këshërëm? Ko, se shë heq që po bëj, a? Që, ko, bo, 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 këtës, këtës... Vede se po kaj normalni është pake. Qërë, pështon dhe vizet i ka qup bestiku 300 stars, o bro. Ka që qartë që jam? Zbret! Se s'te di, universitetëm ka të zbret. Minë, në zonë jam, bro, ne. Jo, a praj tonë, bro, bro. Që e drogë, nuk ka të shumë. Ati një parë është pojtë. Ja zonë se. Ka të kapë. E, heshtë pa kofë në burë. Glitch, glitch janë bro, i hargjohat tanë plumat në domajtë. Ja, të unë valoj hargjohat këta bro. Ka, piqe tërkon. Esë njënë të une, jena. Piqe tërkon bro, bro, piknej, piknej bro. Duhet të këmë një mullëm, strategja ma. Kam darme bro. O, ti, ti je... Ja, kam, kam, që me vesht diplomat të ilim. Vesht t'ja pa kukë. Po, bro, ku janë? Shka, shka, drejtë. Që e rënare, bro? E dom kap snajt! Ku janë edhe herë? Po, është ashtë të une. Po, është, është, është. O, tjerë, bro! Rumni, rumni! Shumë, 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 bro. O, Armani, veç pak se më të mushë, bro. Po, po, bro, më stani jenë. A kina e plëm që ta është plëm, ta va me sojk i jela ide. I kam 68, hate t'il shoj qëto. Vesh t'il shoj. Fakë t'i kom shu. E ku e mërë është më rëg? O pepe po? O Armani! Me ku po je bur? Le bur, mësë më banër vazë pashko Allahin. Me m'killoll bur me ata pluma. Petin që kemë në minë afer. Më t'baj gare bur. Ote pështu është të pa, e s'le bur. Nuk e resha bur. Po mu pe tjetër kohem gjuhti, pa shavon, po kushe mund t'i qatë në përbaj. In the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I'll never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear